Përshëndetje, të nderuar miq, të nderuar qendrestar, të nderuar njerëz të lirë të paepur në luftën tuaj fisnike përballë krimit dhe mafjes. Sot vim sërish këtu për javë e javë të tëra dhe nuk bëjmë asgjë më shumë se detyrën tonë. Detyrën tonë ndaj Tiranës, detyrën tonë ndaj Shqipërisë, detyrën tonë ndaj familjeve tona, që ky bastard dhe ideologjia e tij dhe aty bastardi tjetër që drejton Shqipërinë donin ta shpërbënin. Donin të shpërbënin familjen. Donin të shpërbënin Tiranën dhe Shqipërinë, sepse kështu drejtonin të qetë, pa i bezdisur askush. Çfarë tregoi fitoria e Donald Trump? Se duhet që ndrosh pa u tërhequr në të drejtën ti që ti ke, se duhet përballesh me mafjen dhe krimin, se duhet ta besosh fitoren që ta meritosh atë. Ndaj dhe ne, çdo ditë këtë po bëjmë, çdo ditë këtë po bëjmë, që nga 19 maji, ku këta bastard shpallën në grada, kë, një burë shteti si Sali Berisha. Shpallën në grada, një burë shteti që na në tërthojnë në NATO. Një burë shteti që hoqi vizat. Një burë shteti që ka parsore, familjen, abdheun, kombin. Kjo ishte ideologjia e Sorosit. Dhe sot, nuk fitoi vetëm Donald Trumpi. Fituan vlerat ndaj antivlerave. Ndaj sot, ne jemi më të motivuar se kur, se këtë regjim bastardësh, mafiozësh, nuk e rëzon Donald Trumpi. Duhet ta rëzojmë ne, sot kemi të gjithë mundësinë, dëshirat dhe forcën për ta bërë realitet rëzimin e kësaj qelbësire që po drejton Shqipërinë. Këtu brenda këtyre ambienteve